kuriozum, po për çdo lumë, për çdo prua, dhe për një pish të vetme, mua, ju dhe të gjithë më keni me vete. Sepse është e rëndësishme, e domosdoshme, të kuptojmë rëndësin e madhe që ka kjo çështje për të ardhmen vendin tonë, të shëndetit njerëzve tanë, më keni me vete, me bindjen më të madhe që këto janë pasuri që nuk në takojnë vetëm neve dhe fëmijëve tanë. Këto janë pasuri që janë ruajtur brez pas brez dhe që duhet të i trashëgojnë edhe brezat që vinë. Që kjo Shqipëri të jetë gjithmonë e bukur, të jetë gjithmonë krenare për këto bukuri që natyra dhe Zoti ja ka dhënë ti dhëmbi dhe që ne e kemi për detyrë të i ruajmë edhe ti dhëmbi në shërbim edhe të brezave që vinë, jo thjesht të disa njerëzve sot apo të kësaj gjenerate. Faleminderit.